plato pieno di. Ai oi uno spirito, a roba per di. Mostrami si getto, angel da suria. Se ha mi bar, uno spirito c'è via. Scorcor per i soldi, pace, ur da si, se burri, da hai vetem da stupi. Io se non duroi pa per da suri, por la spedi se via pacciati. Grato, Corinthi. Nuk është e mundur vimbje në ta përmbaj. Mos më fajsoni. E ti, për dignitetin dhe krenarin kërkon të ruash me tjetër sy botat, shikon. E kesha që pa pritër më gjeti, shpirti më të zotonë. Ajo që isha, nuk jam më. Dua të vdesë. Mira gra, shita shpirtin për të fituar një burë. E fitova, është i pandeshëm për është burri im. Nga tërë qënje që gjallojnë dhe përpishën të mbaj në këmë, grua ja është më në veriqmja. Je paj për të siguruar burë. I vetëmi nga sklevri që paguan për pasur padron një kokë. Burrit, po ju neverit shtëpia, jashtë me smishe të afër në kushëllim do gjej. Gruan veç djelit, s'ka kusht të ngrohe në dricoj, po edhe për këta nga përgojojnë. Se shtrire, për shtatë pajqefe jetën kalojnë, kusht ata mes heshtash e shpatash në beteja rezikojnë. Balafra! Në njërë vdekje mi që njëherë në sytë shikoj, se dimit e lindjes njëherë t'i provoj. Dhe do e keshja më dode. Pra ndaj nga ju, gra të Korintit, guzoj që më din të kërkoj. Kur në rrug pa kryje vetëm të shikoj, atë që një mënyrë që si që meriton, burit tja shpaguaj pa besim. Kërkoj dhe për këtë ju lutem shumë gojën, mos e hapni. Gruaja për hekura e luft, mund të mos ja thot. Por kur krevatin a i cënon, dhe pse vetin se jep, ti ja kesh frikën. Krim është e para fjallë që në mëndje i shkrep. Ta bësh! Nuk do ta abgoja, nuk do të trathoj! Si jam i tyre tonë! Ta paguaj pa besi! Drejtësi! Drejtësi! U vjen ja soni. A e shikon që o so ka këndori në Adi Berber. Kokëforcia po të zbonë nga këtë vend. Mua më shaj, ma akuzot, po e dhe qënë e të paqënë, nuk kam ku të shtifë. Po mbretin, me gjithë sa vole për të ja ku po të atemë. Favor të bëjë që vetë po të zbonë. Gjete pra shkërkove. Me gjithë atë si që shenë në qasë të të shtira nuk të praktisë. Gjerda për ty. Për ty dhe fëmijë. Asë gjithë mosë më ngojë mujtë të aratisë. Emigrimi ka vimbje, këtë gjithë kush e di. Dhe sa do të rekë është më uresht të dishë. Ka zemra nuk shte mundu të të ndjenë. Dhe shtak i patyrë. Më i do t'i ndërqenje që vetën për mashku dhe barë. Gjetë e ti kuraj që ndrosh për balasa që deshit e ti e brave. Këtë i quan guzim. Burëri. Kur vdes turpi brënda njeriu, gjëntime të meshën për të nuk ka. Dhe pra, mishte na irë. Nëse kje e që mente, mund gjikosh që e cim, fjallit e mija do cim. Që të shpëtova unë qdo detar në Argos mund të dëshmoj këtë. Kur bando ishe bërë, tokën e ruar të nga dragoj si pa fjetur, që për dredu rinte rrët në kurës arë, dhe mbuluar e mbante në lusma të latari, do të aliroj e dotë. Unë e brava dhe të bëra dritë shpëtintare. Trahtova atin, vendin tim për ty. Të ndosha dhe në lëkë, e bindur janë në qëtruar. Në kurtin e mbret pelies do kishë rënë, po të mos e kisha hequr qafe më një vdekit lahtash një nga vetë duar të bijave të ti. Të gjitha i përbalova për ty.
Të dash dy djem. Të dash dy djem. Dhe si bashkëpërbleu ignorant që ai shumë prej me e fitoj, martohet me një tjetër. A, nëse shterë do t'isha vetë, do t'isha shtu në krevat huaj, por me çduket ka vdekur besnikria. Ka vdekur besnikria. U betove dhe shkile betimin, këtë besoj e pranu. Nuk më thua si mik po të pyres. Ese prej te e prez ndo një të mirë, por që botërisht të zhvesh turpin që mba në goja veshu. Ja soni dashur, i shtrejti burin. Ku të shkoj? Ku? Në vëndin tim, te ati plak që për ty e traftova. Apo na dhe unë tëndë, në jorku në pelijas që nga ti ka vdish dhe më thik në dorë vajzat e ti më presin. Kush më soni këtu? Kush? Unë gjitha pas një tërimi që po me trimërish kejnë dhe burorem. Dhe ta një vetme, e zbuluar me dy fëmijë në krah largohet dhe turpin durat martesën dhe. Dërgonë në mërgim fëmijët e tu, lypsar fëmijët dhe gruaja që për ty e të shkatroj. Aaaa, Zeus, u qitot! Përse të flishur i kushej cilë që të dalojnë burin nga një burzi? Si shumë lartë i ngritet mirat që më pas ke bërmoj, grua. Ja ku po da them, nga gjithë forcat e dukshme dhe të padukshme që ndesha në det, vetëm njërën që mojë si shpëtimtare. Afër ditën, për ndeshën e dashuris, kash, dhe si ja vlenë më prolësira. Si do qofë cila do të që ja shpëja pranoj, më të bërë një të mirë. Po kash, lëre me kash, se ja ku po da them, prej saj si tome më te për nga zhde. Përsa i përket martes qime në pala, që ku dohe për fletëm, a për plasë i akuz mba e mënë. Hapi matë është. Më ndiodhëm edhe më shuri pa fund të rekom për ty dhe fëmijë ta. E është dhe më gjohë! Mbretit i kërkova që të punë në Korinth i qëndrosh. Dhe gjithë mjerimeve të mërgimit i shpëtosh. Gjithë do më shumë. Qëndëron në te për një i dëvuar që qarë. Që zjolla vajzën e mbretit e drejta ime është, por jo të si shtëpinjen mendja se muren dashuria jote. Lasë nga pasioni marë për ty në palatë. Jo! As dhe që të mburem, se me të tjerë fëmi do t'kem. I kam dy djem, të shenjt e të shtrejt, më mjaftojnë. Këtu jam i huaj. Kuptoj, i huaj, nevoj kam për një atë dhe, të kem një stre për bikok, largë varfërisë që si zgjepe i qepe njerëzis. Më thua i kure përse ka boj. Vetë ti do t'a pranoj e do më shtyja për të, nëse krimi dyshimit të do të kryen dhe ashtelë. U ka të andisën femrat që pazar të bëjmë me dashurin. Nëse krevat i kyre kundet mirë, bo të s'flaka një t'i bjerë. Asë si kur tjetër mënyrë gjende i fëmi për të bërë. Dhe femra, kjo e keqe të shkule i me rëngë, bo ta më në fund do të gjende shpëtim nga kjo. Korjer që e ka zërë. Jason, edhe të bukur fjallet i qëndis, unë, gruaj e ka korinti, nëse nuk e pret, hapur po të them. A i që grua si për patrejci, i patrejt është edhe si njeri. Duket, me ndo ka më tryshen nga tjeret. Një buri patrejt i zotit këpër ta mbuluar, dy fish nga tjeret duhet më shkuar. Në shë keqa përjeci sheshe dhe të lomotit. Lavdi zota dhe i tir njeri s'ka lindur akomë. Lodhesh më bindësh kur vetëm një fjallë e inja zbuluar do të nëzje. Kur i shenjë që limi ju pas kështë qenjë? Përse nuk njoftove pra të martes? Përse? Përse vjetur atë incitove ti dhe shkuror, Jason? Përse? Që më bërë edhe qesh me i grua. A e me ndonë shtuam, me e marë. Si mund të të besoj kur akoma dhe sot, vrere e në shon nga goja. Do kra gjisa thua, e kishe për tur pleqërin të shkosh me një barbarat huaj. U lidhe mi në kokë, nuk zjo dha shtrat bretëror për dashurin e ingruaje. Për ty e vërën, për ti e më tanë, që fort i rrit pas gjakë të bretëror. Nuk më duhet për bitë e mi, as pasuri jam gjakë për njërë dhe as kjo lumë të rrit. Ti te i gjuë ngrua, pa ti shkel mua e bëhet fat keqësi. Miksia refuzuar, këthet nga miksi. S'ke frike tur për sa thua?
apo sigurt presh me ti marrin e qetësis, se e zbuara jam unë këtu, ljarë patrës, ljarë shpis. Dhe të ndolle, fajnë asë pun tjetër mos e kërko. Të trastova unë, gjeta për tjetër dhe shtratin praktisa. Malkime lëshove mbi kokën e mbretit, e pak të duket kjo. Malkime lëshove mbi kokën tënde, mbi ty dhe mbi jene rejë ënqin. Djallet me sa duket smirë më topi. Si do qoftë nëse për uthim ke nevoj pun të olasha, gjë për fëmijët, thuaj e pangurim. Dorën ti me bujarish do da gjeshtë të shtrirë. Lajmë do tërkoj dhe në përmiqë, që ku do të pritë ashtinë. Në spranon dhe vetë shmenduri, lëre shpatë në grua, prisht punë, interesin shikote. Nuk më i në punë fare, se në gjersia jote! Duratet e dinatë të dalin fort të shtreta! E po zotat apo djajt të sratë të shvitarë! Vitë të dimoj dhe të marë të tilë që përbimë! Fo duhloj ku me varë fëri i bëmë që njësi! Një qapë pa gjvete! Jeto me zinë njësi pasuri! Zeus! Zoti qeli dhe i tokët! U dhash këndijak marjes. Tani po, duhet hapin e parë. Tani nis dhe plani vendimtar. E ndjeni? Po ngrihet kurthi gras. Gras për të vdekje për tjetër. O, perëndie, kam një ditë. Një ditë më mjafton për mortin vretor, del edhe tepron edhe për çiftin e ri. Gra! Ka pa fund mënyra për t'i shtuar. Cilën? Dashurët e mija, cilën duhet zgjedhë? Flakën t'i vëdhëmbës nusërore? Apo me thikë? Si me hi e të qapitëm natën për palatë dhe ndërkoshën të frehen, te unë e mpret jam gullë më qivë! Por jo, jo, se m'kapim thikën duke nëzira të rja me humbur, dhe i vetë mi tingull që do mbetet në vesh do tjetë përqeshe e tyre. Jo, jo me de, nuk është rruga dhe më njëra jote, bëj mirë atë që një dhe zemra ta kërkon. Hej! Me të i paguaj jetet e tyre. Bukur, bukur, jetu asë e vdishëm. Ku do të shkoj? Për do pranoj pas kësaj cili popo. Thua, ka ndo njerë të rëziko shpinë e ti për të mbrojtur turpin tim? Për është i mas kush. Në duhet prata më ndonë njënë. Guzini, ideologi, ka i hap rrugën dhe primit. Betohem për e katën e skaterës. Zonjën e gjithë fuqishme të natës. Zonjën e gjithë fuqishme të natës. Mbrojtësën dhe aleatën time. Aleatën time. Pësa shifaljëm dhe mbi qdo zotën dëroj. Mbi qdo zotën dëroj. Betohen përsa ko zemra mbi kon gjak. Nuk do të qesh as buza e tyre. I hidhur s'u gjinim farmak martesa e tyre. Për para me dhe. Tani është. Dërgoj fëmijët të kënusja me duar të plot dhurat. Një shartë të ndryqme në sërje, e hollë si të cerve në rimandër, dhe për kokën, një diadem të arë që sa ta freti në trupin e saj të mëgrot, e keqe lahtashme do t'a gjeja të dhe këdo që i shkon pra. Thank you.
Oh,
Zilara Shein, që po ndodhë bala? Jam në fundin nga tjasonit vrapon për të. Ndaj, ju meret frymë. Ka që rëndë është bara jajmi që posinë. Shërbu, rëmbej një farë, shto mund është merë ka rotë sa draj, po vetëm ikë, shto ku një orë më parë. Sabo nga shpjek vajza e bretit, dhe bashkë me të dhe kreotit sundin të arnë, nga dora jote, nga himet e tua me dhe. Qëtësa, më thuaj si vëtishë, malë zemra nëse lahtarë me si këndonë. O, si nisi si mbaroja e punë, o, zote, që këzim dhjem kur pam dhjem të hyni në palatë me babanë, zonje madhe që sot në vëndin të ndërnojnë, në gratë e asoni që të rëngojnë me dashuri, po kur këthi o fytyrën, drita humbi nga sute saj, fëmijet pa në dhomë të një sërisë, po zëri burit ja këthi o sërish dritën, kur putësish njësit i flasë, a përnë armisish si në shme fëmijet, shiku që të ratat kanë sirë, a ju këthyre. Palë dhuratat e ndryshme dhe mësu përmbajtë, gjithë shkërkoj shoqë që pranojë njësishtë. Akoma pa daj nga dhoma mirë i atin e fëmijët, rëndjo sharpën që shkëqente, supet mbështove dhe flokët e arfën diadem kur orëzojnë, shikon të vetën në pasyre nga zëlejnë, dhe rrëth kur orës artë, flokët nisit i gërshëton të gjithë hare, gjithë shenë nga lëmëturina, kërcen të vërtiti në mërdhon nga dronte, dhuratën e cmuar në gjithë në ngonte. Dhe me kodin e anuar për bisupe, adhuron të sharpën, që gjemë po shtemrave të barda bora rritë, kërcen të e vërtitën në përdof, fluturon të nga gëzimi. Por, një qasë dhe zori frika, qera ju venit, u kërus njësit të dritej, nësë janë edhe pas një promë një të kapit, mos grënisej. Së t'jo këthërë, u përëndua si ku përpishesh e gjithë të mundin, ti qka brëna kapë me shikoni. Ti ku shrapoj për nga dhoma e mbretit, ti ku shares të vëndri nusët shpëtonte, o ti drejnë nga rëmuja paniku. O faj se mirë, kaj fulosur i së ndërë. Rëgoj thellu matë ngrini, për qjatë forte e kishën zaptuar, njësit të vrapon të tunë të e koke qjatë, se mba se shqite kur ora ardë, por e ti pas flope që kapu, dhe flaka sa më forte tunë dhe ashtë më forte ndizë, së fundëmi, e poshtë nga e kishën në toku plandosë, e shkretë më rëtyrë, pa mbetur më shqyqë t'i kushtë të mund të ta njithë, kretja i armuar hyllë thonë, dhe të meruar nga panja hyllën për kufonë, knitë si marosër e të shto me pja dhe qamën e të ti. A, bie shtrejnë! Kush nga lytë valë deshit të të shtukë me kash mahtarë? Kush deshit më njitë të shkretë? Më mirë mua të më kishmara me ty të pëtisja bashkë. Shpirtin jashtë deshe t'apshtyte.
për dhe u shtrim. Atë e biri të përshafuar. Pamje në vërgjithme për të më shqeruar. Sa për ty nuk mund, nuk që do të fjatë të them. E kishe që ke bërë në kokë të të bjerë. Vito nik, i kështu ve largohë një herë më parë. Duke gjukatë si që shikon nga lartë, jasoni të nojë dhe jo pa hakë. Bire mbretit, vajtë e mjerë, vajtoj për fatin tëndë. I zjatë e burit dorën e ngrotë, por brekje morkje më e qorë. Veç një gjë për bërë, të vras e tiki. Duhet vdesi, jetën unë ua dhash, po unë të tua marrë. Dorë mos më trastoni su! Edhe pse ajo që përhap është porta e dhimbjes, duhet kalojnë të... Mosu trishton... Mosu trishton dhe mosu dikshton me që... Kur i desh, a vet i lindë... Qdo që e fare pak jeton... Një qasti vetëm është jetëm... Mos qaj për dy trupa pa jetë... Do kesh për para gjithë jetëm për t'i qarë... Mos të t'likstoj vratja! Vret gjithmonë atë që do më shumë! Për të mirë të tante dhe ligje që respekto shpirti njerëzor, mos e t'paj! Nuk një ligë shpirti njerë ju nga të kukaj e vjetër kam! Ke pjot të drejt që t'gjikom këtu, por si kua ju nuk e t'u këto do! Me dore të tante të prasë është familje dhe tu! Aaaa! Mije dhe ti! Veç kështu të dhe me me ti vratë! Se zemra jote! Thank you.
Uvatimo se pa! Un grill brada po pasu ndira që përinë bala, mori nga se të këmbë! Si ku në fund të dhe të fute! A pra pa djeli të shkoj, nuk do t'i shpëtoj shpagimi për vepër mizore! Mirë! Mirë, dhe një kushtoj e liga, si kur t'a dhije të tukë që në gjarë! Moskander më të më vras dhe mua!